Strukturat e drejtorisë vendore të policisë Durrës në vim të masave për patrullimi në vijën bregdetare kanë organizuar në bashkëpunim me shërbimet e policisë kufitare Durrës dhe njësinë policore detare operacionin Siguria në plazhe. Gjatë këtij operacioni janë evidentuar dy raste të përdorimit të mjeteve ludruese për argëtim pa certifikatat e nevojshme që duhet nga organet kompetente. Kështu janë referuar materialet procedurale në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit me inicialet LZ dhe BZ të dy banues në Durrës. Gjithashtu, shërbimet e policisë kanë bllokuar 10 mjete ludruese që lëshoheshin me qëra nga subjektet që administroheshin nga shtetasit e mësipër.